To që në listën e prioriteteve dhe të premtimeve që Partia Forti ka në programin e saj qeverisës, të gjitha janë prioritete. Ne nuk i ndajmë asnjë çështje si në prioritete dhe në çështje dytësore. Një nga prioritetet që nuk i kemi përmend deri tani, ndoshta është rritja e numrit të shërbyesve civil prej 719 në 12.000, të cilët do të jenë të punësuar në administratën komunale. Kjo do të arris edhe buxhetin në 325 milion për t'i paguar këta në punës, të cilët me antë digitalizimit të gjithë administratës nuk do të kenë nevoj as të shkojnë fare në vendet e tyre të punës, por mund të qëndrojnë në shtëpit e tyre apo kudo që ata janë dhe ta përfitojnë pagën e tyre mujore pa bërë asgjë. Me fjalë tjera, ne do të punojmë në hapjen e vendeve të reja të mos punës. Prioriteti... Si do t'i rekrutoni? Po, kuptot, ajo do të jetë me një konkurs publik, mirë po duke pas parasysh që familjet Gashi, Krasniqi dhe Berisha kanë më së shumti numër në komunën e Prishtinës, pra e përfaqësojnë një numër shumë të madh të elektoratit, ata që kanë këta 3 mbi emra do të kenë shumë më shumë përparësi që të përfitojnë prej këtij projekti. Prioriteti dytë do të jetë edhe krijimi, pra reformimi i zonave ekonomiko-shoqërore dhe rekreative në Prishtinë, ku përveç atyre të zakonshmeve, ne kemi menduar edhe për zonat e rinisë, për ata që janë prej 18 deri në 25 vjet, cilë do të kenë zonën e veçantë në një pjesë të Prishtinës, dhe zonën për jetën e natës, pasi që kemi parë që përveç ndarjeve ekonomike dhe kulturore, është edhe kjo puna e moshës që nuk është e sqaruar shumë mirë në organizimin e vetë Prishtinës. Po, fillimisht, më duhet ta qes në dyshim pak edhe këtë një farë mënyrë që përbët shëntrimi i qyrshës gjelbrimit. Ndoshta nuk është edhe aq e rëndësishme për qytetarët që të ketë gjelbrim. Vetë fakti që duhet vendosën gurë për të mbrojtur një hapsir të gjelbruar nga vetë qytetarët, tregon që ndoshta për ata qytetarë, gjelbrimi nuk është edhe aq e rëndësishëm. Po, ndoshta është kontribon në pastrimin e ajrit, ndoshta edhe kontribon në freskimin. Mirë po, vetë fakti që qytetarët nuk janë të interesuar për atë punë, tregon që ndoshta edhe ne duhet të rishqyrtojmë politika tona sa i përket gjelbrimit. Disa nga projektet që ne i kemi menduar është që hapsirat e gjelbërta të zhvillon edhe për të mos zënë vend, mësua zënë hapsirat parkingjeve, ne do të shkojmë me gjelbrime vertikale, pra gjelbrime do të bëhen në fasadat e mureve të ndërtesave ekzistuese, ose në ato vende ku nuk mund të mbjellen bim që mund të gjitë në për mure, atëre mund të shkojmë vetëm me ngjyrosin atyre mureve me ngjyrë të gjelbër dhe në kësi mënyre kemi krijuar më shumë hapsira të gjelbërta. Dy prej projekteve shumë të mëdha që i kemi menduar për, që edhe lidhen me këto punën e parqeve, është edhe salinimi i dy liçeneve të Prishtinës, Badosit edhe Batllavës, dhe mbushja me kryp dhe vendosja e 280 tonelatave rër që të krijojmë edhe disa plazhe në edhe gafore ndoshta në këto parqe që njerëzit mos kanë nevojë të shkojnë në shtete tjera për bregdet, po të krijojnë ato në qytetin e tyre. Kjo ndihmon edhe ekonominë pastaj. E ndihmon edhe ekonominë, kuptohet, e kemi menduar edhe çështjen e ujit të pishëm, qendrat e desalinimit që do të krijoheshin në po këto dy liçene do të kushton diku rreth 840 milion euro, kështu që jo fal 840 mijë euro dhe kështu do të zgjidhet edhe çështja e ujit të pishëm nëse do të kishte efekt salinimi këtyre dy parqeve. Sot ja rikthemi anis. Unë kam rënë. Do të mos doni ti kush e ka radhën, ju lutem. Po janë në kuptueshme pas. Po janë në kuptueshme. Zoti Arifaj, e kemi në nivel mjaftueshëm serioz debatin deri tash? Po, ndoshta do të kisha dëshirë që ta shfrytëzoni pak më mirë kohën serioze që i është dhënë për gjatë kësaj fushate. Mirë po, nëse mund të ndërlidhem për këtë çështjen e realizueshmërisë së premtimeve. Kuptoj që në një kohë fushate është
e domosdoshme të ketë një disonancë kognitive kështu në mes të vetë premtimeve dhe ati që jep premtimet, po edhe ati që i pranon ato premtime. Kështu, nuk mendoj që është shumë produktive dhe nuk mendoj që na qenë shumë përpara ky mentaliteti i OJQ-ve që gjitho qëllim, gjitho projekt duhet të jetë i matshëm, të jetë specifik, të jetë i ndarë në numra. Por, unë më shumë e propozoj një qasje tjetër ndaj premtime, ndoshta një qasje pak më metafizike, nëse mund ta quaj, ashtu të reflektojmë pak më shumë në lidhje me ato se çfarë është premtuar, mos ndalemi se është projekt 3 miliardë, 3 milionësh, apo sa është premtimi, ajo besoj që është kështu vetëm një çështje shumë minore. E keni dëgjuar këtu është e vërtet pajtohëm edhe ne që sondazhet jo detyrimisht e paraqesin edhe gjendjen reale në teren mirë, po nuk duhet të harrojmë që ato edhe mund të kenë shumë ndikim tek opinioni i vetë qytetarëve. Dhe për këtë arsye ne e kemi parë edhe si shumë të rëndësishme edhe që ne pasi që të vim në pushtet ta kemi një buxhet të caktuar vetëm për media. Ky buxhet është i paraparë prej 4.7 milion eurove dhe me këtë ne do të ndikojmë tek ato mediume duke u bler hapësirat reklamuese, por edhe duke i subvencionuar kompanitë tona partnere që të reklamojmë tek këto. Dhe në këtë mënyrë jemi të sigurt që prezenca apo vlerësimi që ne do ta kemi në për sondazhe tjera, që edhe nëse nuk e paraqesin realitetin ashtu si është, to me gjitha të do të keni ndikim gjithmonë në interesin tonë. Kështu që ne vetëm kemi menduar dhe kemi programin të bërgati për këtë qështje.